Pjesa buzdetit është në zhvillim, ndërsa ajo lart në kodër po braktiset. Zona e rrëdhimës në Vlorë ofron dy pamje plotësisht të kundërta. 70% e banorëve të fshatit Rradhim tashmë janë larguar, shkaku kryesor i largimeve të tyre sigurisht që është mungesa e vendeve të punës, mungesa e ujit të pishëm apo dhe infrastruktura e fshatit. Nga pjesa e sipërme mund të gëzosh bukuritë e zonës, por t'jetosh është bërë vështirë. Ndaj aty banorët kanë mbetur të pakt dhe kryesisht të moshuar. Të tërë këto shfitësini këshu ju janë bosh, janë të vjetra, s'ka njeri. Më shumë janë bosh e sa njerës këtu. Karini? Ku karini këtu, pleqerika. Mungesa e ujtë është problemi kryesor, fshati furnizohet vetëm një orë në ditë, ndaj depozitat i shethuaj se mbi çdo banesë. Kur është më nxehtë, nuk në elëshën ujtë, në rësil një qikë, në të lajmë fëmita, të lajmë qika vlina, freskojnë shpina, e tre qere kore lej, një orë nuk e letame. Me orar, po herë, e len një orë, herë të len. Asë një pikë, fare me përde. Infrastruktura është tjetër shqetësim. Mban larg vizitorët që nga Bregdeti mund të ngjiten dhe në fshat e mundon banorët. Një qikë shi të bjerë, do i fikin dritat, sepse fiken nuk e dinë. Televizorët herë punojnë, herë s'punojnë, thonë nuk ka sinjal, nuk ka... Rreth 10 vite e më parë, në Rradhim jetonin rreth 2000 familje, ndërsa sot për llogaritet se kanë mbetur vetëm 250.